Siria ka dorëzuar më shumë se 86% të rezervave të saj të armëve kimike. Organizata për ndalimin e armëve kimike me bazë në Hak tha se Siria kishte dorëzuar një tjetër grumbull të materialeve kimike në portin e Latakias, që pritet të shkatërrohet në një anë amerikane në det të hapur. Afati për elimnimin e armëve kimike të Sirisë është më 30 qershor. Ky lajm vjen ndërkohë që zyrtarët Amerikanë thanë se ata kanë të dhënë se armët kimike janë përdorur në një zonë të kontrolluar nga rebelët në Sirik të muaj. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë Jay Carney Tha se sulmi i dyshuar në fshatin Kafërzita përfshinte një kimikat industrial që ndoshta ishte klor. Zëdhënësi e Departamentit të Amerikan të Shtetit Jen Psaki tha se klori nuk ishte në listën e kimikateve që Siria i deklaroi vitin e kaluar, pasi ra dakord për shkatrimin kimike, se e armëve kimike si rezultat i presionit ndërkombëtar. Washingtoni dhe aleatët e tij thonë se forcat e presidentit Assad përdorën gazin sarin vitin e kaluar, duke vrarë qindra civil. Qeveria siriane ka thënë se luftëtarët e opozitës ishin ata që përdorën armët kimike.